por le të shohim më konkretisht më hollësisht se çfarë ka vendosur gjykata kushtetuese lidhur me çështjen e teatrit kombëtar edhe nëpërmjet të grafikës. Gjykata kushtetuese vendosi pranimin pjesërisht të kërkesës, shfuqizimin e ligjit special për përcaktimin e procedurës së veçantë për vlerësimin, negocimin dhe lidhjen e kontratës me objekt projektimi dhe realizimi projektit urban dhe godinës së re të teatrit kombëtar. Gjithashtu, pika e tretë, shfuqizimin e VKM-s për kalimin në pronësi të Bashkisë së Tiranës së pasurisë me emërtimin Teatri Kombëtar. Pika e katërt, rrëzimin e kërkesës për shfuqizimin e VKB-s, pra është vendimi i Këshillit Bashkiak të Tiranës, për miratimin e shëmbjes së godinës së Teatrit Kombëtar nuk u formua shumica prej 5 votash. Dhe pika e pestë, pezullimin e zbatimit të ligjit special dhe VKM-s numër 377/2020 deri në hyrjen në fuqi të vendimit përfundimtar të gjykatës kushtetuese. Janë pra këto pikat që ka vendosur gjykata kushtetuese lidhur me çështjen e teatrit kombëtar.